Qytetarët që vuajnë nga diabeti kërkojnë nga institucionet në vend që terapia për këtë smundje të sigurohet në kohë dhe në vazhdimësi. Dim Çevelef, nga lidhje e shoqatave të diabetikëve, tha sot se një mundësi më e mirë për pacientët që vuajnë nga diabeti dhe për vetë institucionet shëndetësore do të ishte tregu i hapur. Ne si vend me 11.2% hyjmë në grupin e vendeve me nivel të lartë të diabetit. Ky është tregues alarmant për progresin dinamik të kësaj gjendje shëndetësore. Në këtë kontekst, parashtrohet pyetja, qasje deri te kujdesi për diabetin, nëse jo tani, kur? Presim sigurim të vazhdueshëm dhe në kohë të terapisë për diabet, por dhe të gjitha asaj që konsiderohet si rrisi shkencore dhe mjekësore. Edukimi dhe informimi janë fusha në të cilët duhet të punohet patjetër, u shpreh Dim Çevelef, lidhje shoqatave të diabetikëve të Maqedonisë. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe tha se po realizohet procedurë për prokurim të sensorëve për matjen e nivelit të sheqerit në gjak. Sipas tij, kjo procedurë duhet të përfundojë pas rreth 2 javësh. Kjo do të thotë se në vend të shpimit të gishtit për marrjen e gjakut dhe matjen e nivelit të sheqerit në gjak, të mund të vendosen sensor special përmes pajisjeve elektronike ose telefonit. Të gjithë pacientët që vuajnë nga diabeti fillimisht deri në moshën 18 vjeç, pasi këtu fillimisht bëhet fjalë për fëmijët sepse ka prindër që i zgjojnë fëmijët nga gjumi për të matur nivelin e insulinës, tha ministri Venko Filipçe. Lidhje e shoqatave të diabetikëve kërkesat për kushte dhe më të mira për pacientët që vuajnë nga diabeti prezantojnë në forumin për shënimin e ditës së ndërkombëtare të diabetit 14 nëntorin. Në Maqedoninë e Veriut, sipas të dhënave të lidhjes së shoqatave të diabetikëve, mbi 40.000 pacientë janë me insulinë dhe i përkasin grupit më të rrezikshëm të COVID-19.